Sot qeveriare më vëz ka sill vendim që ora policore të zgjatet dhe ato duke filluar nga ora 20 dhe të përfundoj në ora 5. Si pas kryeministrit Zaev, lloj britanik i COVID-19 ka qenë më i vështirë për gjithë pacientët të infektuar dhe ka marrë më tepër jetë. Kryeministri Zaev njofton se për shkak që jemi në prag të festave, qeveria ka vendosur të marrë masa shtesë në mbrojtje të shëndetit kolektiv. Kështu qeveria vendosi që ora policore të filloj nga ora 20 deri në ora 5 duke filluar nga nesër. Gjithashtu do të ndalohet edhe puna e objekteve hotelierike duke filluar nga data 7 prill e deri më 20 prill. Restorantet dhe kafenet do të mbyllen tërësisht dhe do të mund të shërbejnë vetëm me dërgesa nëpër adresa. Gjithashtu mbyllen edhe bastoret. Do të mbyllen edhe fitness qendrat, pishinat dhe të gjitha objektet për sport. Kryeministri Zaev bën apel deri tek të gjithë qytetarët që të mos dalin pa nevojë dhe të respektojnë masat.